Surprise. Oh, you dealing with the boss. And if you hear this sound, then go and bend your back. Go and bend your knees, baby, shake it to the max. Shake it to the max. Unë jam Brikena Selmani, jam 25 vjeqe dhe vi nga Como e Italisë, po me origjinë jam nga Prizreni. I know anybody can touch this. Baby, Unë zgjodha Miss Grand Kosova 2025 dhe Tajlanda më hapi skenën botërore. U bë vetëm një emër në gojën e të gjithëve, Brikena. Max with the DJ. Shumë njerëz mendojnë se më kanë kuptuar, po unë jam shumë më tepër se aq. Shake it to the max. Please just rewind, let me shake it to the max. All that time I sat alone in my tower, you were just haunting. Në Big Brother do jem zjarr. Flaka ime dikë do e djeg, po dikë tjetër do e ngroh. Është shumë vështirë me nxjerr nga vetja. Kom kalu shumë sfida, shumë gjana, po që nuk ka ndonjë që më me të tash për tash. Ka shumë që do i mirë një vesh kur do jem aty brenda. Unë në Big Brother hy komplet single. The eldest daughter. Nuk kam pas asnjëherë lidhje. Djali im ideal normalisht se është shqiptar. But love was a cold bed full of scorpions. The venom stole her. Gjëja e fundit që do kërkoja para se të hyja në Big Brother në Google është a thu si do ishte lidhja e parë. Dreaming of.